Thëngjil i mbuluar. Mos më afro shumë afër se bëhet xhelos Ludo. Jo, s'ka pse bëhet xhelos. Të lutem. Oh, je sigurt. E sigurt jam. Unë e dje e kom vrejt që për Albën bëhet xhelos shumë Ludo Li. Po pse e thua këtë? Se ashtu eshtë. Se dje të loja shpërblyse. Je dol ti me bo ato dhe që thu gjithmonë Që ula diçka që- fustanin edhe. Po, the diçka që shtu gjithmonë. Po, ta ul pak fustanin, po. Ta ul një gjë nana. Tu kesh, a veden? Edhe ai? Ja, kom po ftyrën Ludolis. As pe ju ka hija, a veden? Ludoli? Qa ke? Edhe e parë që është të xhelozu shumë. Po jo, mos ka lidhje me xhelozi. Xhelo, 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 xhelozi. Ha? Po jo, mos Edhe ka ti që u lidhje, është me kolle ketë respektin Mastina. që kemi për njëri tjetrin si njerëz që jemi, që kemi energjinë e njëjtë të fuqishme. Alba! Ore kushtrim, po s'na ngjisni fjalë që s'janë të Jo, më vërteta. ta më puna, jo, ai sytë s'janë për me pa në këtë rast. Jo, me vërtet e kam, thjesht kemi respekt si njerëz që jemi. Ti je kokë e kembë Çfarë? e dashuruar. Jo, jo, dashuria e he. Okej, po ajo e para që vjen Po para më dashurisë, çudit, cila po më është? Po më çudit që sot nuk u çu me ndaj farë veshje interesante diçka, mi shku në Po, doli. pse- Doli, atë në kafe. Po unë gjithmonë më jam vesh bukur, çdo gjë. O kushtrim, unë gjithmonë jam vesh bukur. Ke najt një muj ditë shtu me ato pijamet e kaltër ta pëshuj. E, kujna Po s'më kishin ardhë veshjet, prandaj, s'më kishin ardhë veshjet, prandaj. Unë të kom thonë, parashikimi im është që ty kom më të thy zemra shumë. këtu, Jo, s'ka lidhje. Nga loja e Ludos. Jo. Nga loja e Ludit. Po nuk kena as emocion, as dashni, as pëlqim. Jo, Thjesht më si sa. Ti njerëz ki pëlqemi. pëlqim, pëlqim. Ke pëlqim kokë e këmbë, mi zemra. Po jo, më Po, la, ço po ty thjesht që si shkëlqejnë njerëz sytë. jemi. Po nuk më shkëlqejnë më resy, thjesht si njerëz jemi. Zemra. Ti e mbron ato pati drejt s'pati. Po tani si ju që A më ke mbroni mbrojt punë dikë? herë, a më ke mbrojt punë herë në këtë shtëpi? Po Kur? tani secili Kur? ju keni gjetë dikë që mbroni. Po. Unë mbroj atë sepse edhe Ti e unë jam me mbron? mendimet e atij. Ti e mbron pëlqimin dhe simpatin tënde. Jo, sepse jam me mendimet e atij. Unë kam dëgjuar që ai të kujton ty edhe dikë. Se vetë ma ka thonë. Si? Që të kujton dikën. Kush? Ludoli, Jo, se kam thënë kujton këtë gjë. Sticin. Jo, se kam Ai thënë ajo këtë. shumë ma tha mua. Jo. Jo, as pak. Mendo pak. Ti e zgjut. Si, ai ka thënë se kur... Çfarë Jo, ka ai thënë po ai? dikush më ka thonë që ti i ke thonë që Ludolit kujton Jo, asnjëherë, është shumë gabim i ka kjo disa gjë. tiparet, Tina, dhe fakt është që Jo, asnjëherë se kam bërë me asnjë këtë muhabet. Unë kam thënë që ku e dini ju ndoshta ky është Stiqi, ama nuk kam thënë që i ka tipare si Stiqi. Unë nuk krahasoj asnjëherë i njerëz. ngjan pak, i ngjan. Jo, jo, s'ka Është lidhje. kështu your type. Është Jo, jo, tipi- s'ka lidhje. Tipi i mashkulli. Po tash në rast se çdo shife, e di ku është çështja? Gjithë meshkujt bazikisht kanë diçka për të bashkët. Pastaj janë grupacione të meshkujve që kanë akoma më shumë gjëra të ngjashme, Mos i kupton? fillit, ti ki pëlqim për to, apo? Jo, si njeri e respektoj, si Edhe ki njeri e pëlqim pëlqej, po mënyrë ama jo romantike. kështu si femër mashkull, jo, mënyrë romantike s'ka lidhje. Kisha sugjeruar me pas pak kujdes se ti je feministe, edhe ai ka dikon jashtë. A ka, s'ka dikë jashtë, këtë gjë ne s'e dim, Unë e di. dhe ne kemi marrë vesh informacion që nuk është se ka. Ai ka thonë vetë që ka. Jo, Po, s'është e për zotin, vërtet. Ka thonë që ka, Jo, jeton, s'është e bashkëjeton. Okej, ti tash beson ç'a të konvenon ty, ama si feministe që je, Po ne nuk kena ndonjë gjë njëri me tjetrin. po Ne Ta kesh thjesht parasysh për kemi të ardhmen. bashkim njerëzor, pëlqim njerëzor. ashtu fillon gjithçka zemër. Është thjesht ajo pjesa, e din kur dy persona janë në energjinë e njëjtë, në mendimet e njëjta, në strategjitë e njëjta, në opinionet e Po njëjta, ashtu kaq. fillon. Ashtu fillon. Po nuk di se si mbaron. Pastaj ai në rast se ka dikë për jashtë, ai ma thot vetë mua, nuk ka nevojë unë merr me Ai llafet ta e ka njerëzve thonë, lart po e ti poshtë. Po ja pra ti po më thua që edhe unë kam thënë sikur ai përngjan me Sticin, ndërkohë që unë s'e kam bë asnjëherë këtë muhabet. Mu më kanë thonë ma shumë se një person që ti ke thonë. Po pra një person ju a ka thënë të tjerëve dhe thuaj disa persona, kështu që unë se besoj as këtë që thua ti që ai pas ka thënë që bashkëjeton me dikë. Ti tash beson ç'a don ti, se ti je pak delulu. Jo, unë besoj atë që ma thon njeriu përballë, vetë njeriu, jo të tjerët çfarë thuajnë për njeriu. I erdhi droni me shkrimin China. China është Po, pra. e dashura e tij amerikane. Unë ta siguroj këtë me emrin tim. China, ai tha që është miku i tij që është në Kinë. Po, edhe mu kur merr droni kërkush shkruajti Germany. Që ma kanë çu prej Gjermanisë. Pse me shkru aty China? Po nuk ka emër China, se është emër shteti. Emër, që s'ka emër China, emër China është emër amerikan, China. China, C-H-I-N-A, është emri i shtetit. Nuk mundet emri i shtetit të ketë emër njeriu. Emri China është emër amerikan, mu është me pytë kondush. Ludo tha që China është miku i tij që jeton në Kinë, kaq. Po Ludo po ta sill, po ta luan. Unë thjesht po them po, po të paralajmëroj që mos të lëndohesh ti. Është një warning që t'i hapësh sytë. Tash ti bëj si duash mi zemra. Po s'kam pse t'i hap sytë për momentin. Se thjesht si njerëz, jo diçka tjetër. A mund ta mbush një pjatë unë? Mbushe. Do ma mbushësh ti një pjatë? Mbushe. Po ta mbushe. Po. Ose dy gjysë pjatë.